Komunat të ndryshme të Kosovës e që shumë komentuan edhe disa veshje të tyre. Madje, atë shumë komente u bën, sa që filluan komente tjera pasuese ku thënin që popullizojmë këto vajza dhe djem të cilët kanë marë pjesë në këtë mbrëmje të maturës. Për të folur për këtë dhe se sa rëndësi i japim të rinë kosovar mbrëmje së maturës, një këtu sëtë në studio kemi Gjeraldina Recepi, dizajnere, mirëseerdhe. Faleminderit për ftesën. Dorian Krasniqi, psikolog, mirëseerdhe. Mirëseerdhe, faleminderit për ftesën. Pas pak do na bashkangjitet edhe Zaki Ulluri, dizajner po ashtu. Zonja Gjeraldina, po filloj me juve, nuk e di se si ka qenë në kohën e juaj, po sot matë soshe, si e përkufizon mbrëmjen e maturës? Trin ton i kushtojnë shumë vëmendje kësoj mbrëmja, po si duke ty? Mbrëmjen e maturës ka një simbolik të madhe, është të të thëtë momenti kur ti maturën, kur ti shpollësh një person i pjekur, faktikisht. Dhe mbrëmjen e maturës, po për këtë arsye, pritët me entuziazëm të madhe dhe pregaditjet fillojnë shumë herët. Por, është evidente që është një garë mes aty në nxënësve, fëmijëve, që se cili më vesh ma bukur, që se cili më ranë sy, dhe kjo është detyrimisht diçka e keqe, është e keqe kur shkohet në ekstreme, kur nisin me u lazdru me shumën e parave të shpenzume, sepse jo gjithkohë në Kosovën e ditëve të sot me i ka ato shumë më maramend se mi a kushtu një mbramje e. Për kjo nuk është e vetëmja. Kove të fundit, une pëvrejt tendencën për banalizim gjithë kësaj dukurije, sepse shëqnia se t'il, dhe jo vetëm Kosovë gjithë konë botë, e ka tendencën më bo viral. Dhe më bo viral, jo detyrimisht, duesh me qenë i bukur, estetik, ose me mri ndo një sukses njetë. Në më thonë, viral mund është më bo dhe për diçka që nuk është aqë pozitive, dhe tendenca me synu me u bo viral me gjdo kusht, mu po më duket pak problematike. Dorian, po? Desha të ndalim të tek virali, a ndjen që këta maturant e kanë në preferencë të tyre ose disa për i tyre që dë bëhen viral, apo kjo për delë tjetë të një rastësi për ta? Jo, unë mendoj që tendenca, jo veç të maturantë, po në përgjithsi në populatë me qenë viral, është e pranishme. Për shembull, fituesi i Eurovizionit ka vesh fon, jo pëse s'ka mujtë pa fon, ka vesh fon për me u bo viral, për me u diskutu dhe qa pjesë. Aje ka marë ato si strategji, sepse Eurovizioni është dishka tjetër, për shumë në gjashme me mbrëmjen e maturës. Në Eurovizion për një mbrëmje garojnë 25 ekipe, edhe të qenit ndryshe për gjithve të atërejkë vëmendje në me janë dëgju kongën. Po e një të adukuri është edhe mbrëmjen e maturës. Edhe për thëmë, jo detyrimisht të ndojnë me u dukë mirë për mu bo viralë, e kanë tendencë veç më bo viral me qëfar do kushti, që ashtu për e perceptoj une. Dorian, si pas teje, këta të rinë po të ndonë që të marrin vëmendje, të bënë viral ashtu si që pëthëtë zonja Gjeraldina, qëfë me veshje, apo me një gjestë saktum, apo diqka t'il? Atëherë, zonja Gjeraldina, po të disa pikat të mira kuj breku, po shamë të qështja e kalimit ose maturimit, mbrëmje maturës e matura testimet për të në këto mosha, për shembull në klasë 6, kër dalin fëmijet janë 12 vjeçarë, është hyrja në pubertet, pas taj klasë anë në dalja në është semi matura, ko nga shkolla fillore dilet në të mesmen, dhe nga e mesmja ko përfundohet edhe pregaditen në zonë si tanë për diçka më të madhe për studime universitare. Këto rritët të kalimit janë dhe kanë qenë të gjitha kulturat, edhe moderne, por edhe primitive, sepse si të tila shënojnë një moment jetik ku ne e transformojnë vetën në diçka tjetër. Ndërsa sa i përket asaj se sa po bëhen viral ose jo, mendoj që se cili nga ta
natyrisht e ka të rëndësishme mbrëmjen e maturës, gjithashtu pajtohem që po egzagjerohen me çmimet edhe me çdo gjë tjetër, por është një fatkeqësi edhe e organizimit. Shkollat në kohën time na kanë transportuar me autobus nga shkolla, kemi dalë çift, edhe nuk kam ujt me bë shumë dallim se kush ka veturë të mirë ose kush nuk ka. Tani maturantët shohim që marrin vetura ndoshta edhe me çera, mund prindrit e tyre edhe të hynë borxheve ndoshta për të siguruar një veturë të tillë, ose për fustana, ose për diçka tjetër, gjë që mendoj është e egzageruar. Përpas maturantëve që bëjnë ngarë edhe prindërit, se fëmijët e tyre sa mirë po duken në atë mbrëmje. Është e rëndësishme të dukemi mirë, mirë po është e rëndësishme të mos të provohet, sepse fundja ende janë adoleshentë, ende janë fëmijë. Pas kësaj periudhe, ata duhet të vendosin për jetën e tyre. Tani trendi të qenit viral, ndonjëherë kjo drita e cila bie vëmendja mbi secilin, mund të jetë edhe pa ndonjë kërkesë të veçantë. Pra ne kemi parë njerëz ndonjëherë që janë bërë viral vetëm se për shoqërinë ka qenë interesant të diskutohen ata. Unë e shoh si jo të duhur një fakt, përmendet bullizmin më herët, personat e njëjtë të cilët unë i shoh që ndoshta tre statuse më parë në rrjetet sociale në Facebook kanë shkruar se sa bullizmi është i dëmshëm, të njëjtit bullizojnë, unë kam parë që kanë shpërndar fotografi të maturantëve dhe i kanë komentuar ose i kanë shkruar me talje. Kështu që edhe komentet pastaj kanë qenë me talje. Unë mendoj që kjo është e rrezikshme për shoqërinë tonë, sepse ndoshta maturantët nuk dëshirojnë të jenë pjesë e kësaj vëmendje, ndonjëherë, dhe ne për kënaqësitë tona i shfrytëzojmë ata. Për më tepër që publikimi i fotografisë pa lejen e fëmijëve, sepse ata fëmijë ende janë, ende shumica nga ata nuk kanë mbushur 18 vjet, janë në fazën kur mbushin po 17-18 vjet, publikimi i fotografive tyre është ndërhyrje në privatësinë e tyre, sepse bëhet pa lejen e tyre. Mirë po, prandaj pastaj atë organizimi të maturantët, ne shohim që maturantët të gjithë, shumica nga ata me qenë se janë 17 vjeçar, nuk kanë edhe patent shofer, mirë po vëzicin vetura të shtrejta dhe bëjnë ndoshta edhe gara mes tyre, derisa policia janë ato duke organizuar turmën. Pra, nuk ndërmerren masat që ky organizim të bëhet më i mirë dhe pastaj natyrisht që shoqëria jon për më tepër është e dhëmshme kur në një shoqëri me kaq shumë të lashë dhe me kaq shumë probleme bëhen tema maturantë dhe veshja tyre. A duhet bëhen realisht? Nuk mendoj që pajtona. Në rregull. Nuk pajtona, më fal. Po unë duna me ndërhy sepse dukurit negative unë mendoj që duhen me u kritiku prej ekspertave. Tash, kur përpërtorim termin bullizëm, kjo fjallë o bo qaq normalin shëshinin tonë dhe përdorët për gjdo kujt, sidomos në munges të argumentit. Sidomos të ultraskat feministe, në momentin që se kanë argumentin të o gjotë po bullizan, më ndi pëndërprejt debati, se kërkush nuk dënë me qenë bullist. Në rastin, në fjallë, për cilin... Jo, ka njerë që dëshirojnë me qenë bullizë, se pikrisht bullizmi është, unë e jam ekspert në fushën time, zoj. Po, unë e ty pëtë besaj. Edhe, kërë flasë për këtë qështje, flasë në basta ty në gjonavë që i kam pasë, sepse unë shumicën njerëzve, me ndikem në Kosovë i kam rritë sociale, dhe i shëtë që të njëjtit bullizojnë. Kjo është bullizëm, nëse ti e merë një vesh një maturante dhe përqesh se si ajo duket, është tendencë... Jo, ka dal, veç një moment. Bullizëm është kur ti përqesh vetit e njëriut cilat nuk mundet me ndryshu. Për shambull, në qësë unë diku i thëmë, ti po belbojke kur fletë, që është bullizëm? Mi thonë diku i ti s'ki lidhje për ato që e ti folë, a është konstatim, a është bullizëm. Zoj, nuk është konstatim se bërë është mendimi yti. Nuk është konstatim, nuk më nëshme konstatim. Po konstatim janë, unë e për konstatim. Po ti po... Po nuk o bulizëm, në rrëzën po folë palidhje. Një shambull, nëse mu zonja Gjeraldina më thotë sët nuk po dukesh, nuk qenë ke vesh mirë, po marë si shambull, a cilësot si bulizëm? Kjo është shumë okej nëse ta thotë ty, është shumë okej, mirë, po kur kjo bëhet gjukim publik, vendosët në rjetët sociale, fotografia e erëzës, palen të ndë, unë e marë edhe e shfrytëzoj që unë të marë sa më shumë lajka si person, asë si media, asë gjë tjetër. Ky është njëhet në termë zonjë si cyberbullying ose bullizëm kibernetik. Një moment, veç diçka me ta spjegu. Ai fitusi i Eurovisionit ka vesh fon dhe mi thonë pas ke vesh fon pa lidhje, nuk o bullizëm. Mi thonë ti e gej pëse ki vesh fon, që ajo bullizëm. Te na që kjo linjë shumë e hollë, nuk po din mu interpretu.
une, si një dizajnere, e cila i ka 14 vjetë përvoj pune në dizajn, e ndi të nevojshme edhe të moralshme me dhonë këshilla për veshjet e dikuj. Nuk është, po me ne... Një acion për emocionet e dikuj. Lutëm. Edhe fustanin fjallë, cilin apo e diskutojmë, asë nuk diskutot fustani, asë nuk diskutot e vajzë, diskutot e kafsh që e ka qitë rëtë qafe. Edhe a di për shka diskutot, sepse nuk është e vetëmja, po unë e për targetoj, sepse nuk është e vetëmja. Në filan qytetin, kjo ka qenë dukuri. Nuk është ajo e vetëmja, kanë qenë edhe një 2-3 vajza që kanë pas shtazën apo kafshën e njëtë rreth apo nga të qafe, po ato kafsh kanë qenë estetikisht bukra. Edhe ato si ka përmen Kërkush. Kjo kafsha në fjallë, me gjuhën kështu me cepa, ka qenë target i bullizmit. Jo vajza, e cila o dukë si bombë, e cila ka pas fustan të mrekullushëm. Tërë gjarë prej është bullizmit? Gjarë prej ne kemi bullizmit. Po, si konsiderohet që Rantina fakti që ju e përqeshni sakontime, nëse po i them drejt, por në ndërko nuk po më përqeshni mua që e kam vesh një të tim. Jo, ndëgjam, bullizëm është nëse une ti përqeshi vetit cilë ati s'mun është më ndryshu. Jo, nëse une flasë për vendimet dhe veprimet e tua. Apo më kupton, me të thonë ty jeshëm të utë, ajo është dishka që ti s'mun është me ndru. Edhe kjo regulohet, sëtë. Po, dhe po, po me gjithata. Ama me të thonë ty që, që përdi ju në, sot ti më pëlqy, që shje të i trajtu temat, po, unë veç për konstatoj, për taj mendimin tem, nuk për të bulizaj, për më vjen keqë. Sa ke mirë se erdhe, se erdhe pak me vonis, ne ishim duke folë këtu për rëndësin fillimeshi kushtojnë maturantët mbrëmjes maturës. Me qënë se dhe jeni po ashtu i fushës modës, ma sa ke arrit me po vit pas viti, sa i kushtojnë së pas te e rëndësi edhe sa shpenzojnë maturantët për këtë mbrëmje? Ndërit për ftesën, po të një dënkohë dhe më falin që jëmë vonu. Sa i përket, do më thonë, ta shtemës të maturantëve që ja ka njësë, do më thonë, gjithdo video e ty në me shku virale, e si do më shtemën që, do më thonë, fustani që kanë të diskutu, është, mëna me thonë, që është një anë i prej fustanave që ka shku ma viral, si në anën e mirë ose të keqa është të pa marë parasysh. Që këmë cekë edhe herën e galume në intervjisë këdo, këmë thonë që marketingu i keq është prapë marketing, që nuk ka rëndësi. Përsa i dhajnë rëndësi, do më thonë, veshës, maturantat, qëta që ka njësë, do më thonë, që për pas femnave me i dhajnë rëndësi dhe meshkojt, që nuk i ki ma me një basic suits, po, like, kanë me pas edhe detaje që ose jonë trend, ose i boj me u duk ma veçant prej djemve tjerë. Ndërsa për femna, do më thonë, deri qëta që i kina pas porësi, do më thonë, për mëramet maturës, semi-matur, jënë kanë ma shumë materiale pak ma qëtrajta, po që nuk ka pas, do më thonë, materiale nevoj për naj detaj, po që u kanë, do më thonë, veç materiale që ka ranë sy ma shumë. Sa është fustani më i shtrajnë që e keni bo për një mëramet maturës? Që keni pas kërkes? Për afërsisht. Okej, do më thonë qëmimet e fustanave të mërëmet maturës dalojnë prej dizajnit edhe materialit. Të e marë tash parasysh që qëmimet e materialeve janë rritë, një të në ku dash që edhe na me i rritë, do më thonë edhe qëmimet e materialeve. Qëmimet zakonisht fillojnë prej... Më falni. Qëmimet zakonisht fillojnë prej 800 e të naltë. Do më thonë tash, kur thamë të qenë, janë do më thonë materialet ma qëtrajta që janë me gurë. Dizela më naftë. Në barët tash emri, në barët materiali, edhe do më thonë janë qëto detaje që a i bojnë fustanin që ty mërë një, më të bomë, më një marahat. Po tjetra është që shumica femnave dojnë do më thonë me bojnë një fustan të një dizajner, se sa ti në roba qipse. Për ndrysh, ka me dalë rezultati njëjtë si kur i fustanit një fjallë që u bo shumë viral, edhe nuk është bo viral për shkak të personi që e ka vesh, po për mënyrë se që shka nejtë fustani, se nuk u ka një bukur i punum. Nuk ka pas pasetinta,
Gjarpëni u kanë... U kanë... Ishëm tutë. Në ekstrem shumë. Më vjen shumë keq, do më thonë, me thonë. Qëta, ama nëse dizajnan nuk mëna, do më thonë, pa e pa, qëta është më bëzë që s'me sha. Se, do më thonë, është pune jemja që kjo, edhe nështë ta me i vrej detajt është që kam cilësan, do më thonë, është të, si, like, do më thonë që kam më bënë, do më thonë që këtë që jam tash. Shpesh, në dy raste, edhe Gjeraldina përmendi shemblin e Eurovizionit. Për mendimin tim, kjo çështje ndoshta duhet të jetë pak e ndarë. Njerëzit në Eurovision vendosin që të dalin para publikut e maturantët, në një farë forme vendosin që të bëjnë një parakalim, i cili ndoshta ju duket interesant, por një maturante që atakohet tek ne në rrjetet sociale dhe tek ju si profesionistë të modës, si konsideron Zaki që mund të jetë ose ndjeshmëria për të ku ajo vendosë që ta ketë atë fustan për një mbrëmjet maturës, por jo që të diskutoj gjithë Kosova për një gjarpër që ndoshta nuk e ka punuar aq mirë, sepse ndoshta një fustan mund të mos ketë pas një kosto të shtrajnët. Do më thonë pasërtia punës nuk është do më thonë të pjesa e qmimet, do më thonë është ajo që ka ti nëse donë për një me, do më thonë me boqat veshje, pastërt, do më thonë edhe në 10 euro me ti donë, ti prapë ki me boqa shto, se do më thonë është vete jotja që ajo. Po, një të nonë më na me thonë që nashta që ajo veshje ka shku ma shumë virale, për shkak që u kanë në renin e parë, do më thonë u kanë njona për fustanave të parë që u dalin që këtë renë, se nëse vazhdojnë, do më thonë me këqyrë video në derin fund, ki me pa që nuk është e vetë mja veshje që nuk ku kanë, do më thonë, e punu me që shdohet, po një të nku ka pas edhe veshje tjera që ka pas, do më thonë, me gjarëpna, ka pas veshje tjera që s'kam pas ku qëfar detaj, ashtu, ose ka pas veshje që, do më thonë, femna që si kanë thonë, rëndë si heq, ashtu, veç kanë dash, do më thonë, veç me shku, do më thonë, edhe më knaqë, edhe qatë që ju ka interesu. Po, nështë ato tjerat nuk jënë bo ma shumë virale, për shkak që nuk është që i kanë dhërën fund të rëndësi, do më thonë, videos me këqyrë dherim fund, se do më thonë, shumica e njerëzve videot nuk i këqyrin kërë dhe në fond, do më thonë, mjafton që në fillim u kanë diqka që ka me ta kopë synen, me tërhek që atë njeri që mësë me scroll videon, do më thonë, nështë atë qaj u kanë arsua pëse që kjo video bësh shumë ma virale. Pjesa tjetër që është tjetra që na nuk e menojna, do më thonë, për kur komentojna, kështu me këshyrë mirë jena shumë kreativa, do më thonë, komente. Ama në tjetër në nuk e menojna që jena të e bo më një keq atë njëri, se në fund ditës ajo e ka pa që atë fustanë edhe i ka pëlqy. Jo, bashkëdan. Okej, falni. Do më thonë, në fund ditës ajo u njëre hatë në që atë fustanë edhe që ajo ka rëndësi ma shumë se sa komentet e tjerve, po jo krejt njerës, do më thonë, mujnë me u përbal, ose me i marrë, like, njërë pozitive, komentet negative të njerës. Që, në tërgërë dërjani, si do të dhjetë? Jo, qëto, po se po bërzijë në pak, Gjonat, se e zënja Gjeraldina e përkufizaj bulizmin. Bulizmi është kur ne, me qëllim, tentojmë të shtrim autoritetin tonë për qëllime tona bi një person të cilin e ne konsiderojmë inferior për çfarë do shkaku. Dhe më thonë, kjo është një përkufizim i sakt i bullizmit shkencor. Tani, te çështja e asaj, se ne një herë flasim se sa çmimi është, dhe më thonë, se sa mund mësë me pas pare një maturant, në anën tjetër, shamull përqeshim mënyrën se si është dvesh. Ndështë ato kanë qenë mundësinë të bërë materialin, ndështë ka mujtë materialin me konë shumë e mirë, po dizajnerin s'ka mujtë me pagu. Ku e dim ne, tash nëse ne i kapim në qito detaje personit i cili ka 17 vjetë, edhe bjen krejt, dhe më thonë, ma shumë ndoshtë asë një takim mes kryetarve të shtetit bëhet viral kja, ma ndje edhe algoritmat e Instagramit edhe tretëve sociale janë qudishme, sepse ndo njerë nështë ta diçka tjetër ishdoshme marë shumë ma shumë rëndësi, se so kja, besoj që ka pas nështë ta veshje, që dikush e ka pas që so konë kaq ju e përshtachme, që masa e caktan gjithmonë këtë përshtatshmëri nëse jo, sepse ndoshta para disa viteve ka mujtë me qenë, mas disa viteve mund me qenë prapë, tani nuk është. Ne po momentalisht po shkaktojmë një presion mund të quaj. U cek që marketingu mundet me qenë, do me thonë negativ ose pozitiv, është marketing për kompani, kur është pozitiv ose negativ, siel të ordra në kompani. Mirë po të vajza në fjallë, nuk mendoj që siel diçka të ordra, unë mendoj ashtu, mund siel ndoshta me vonë të përdorë ta përdor këtë pjesë edhe nuk e di, të marrë ndoshta vëmendje pak të rrisë followers, po nuk e di, a është e interesune për këto. Do më thonë, ne flasim hipotetikisht për rastet e generalizuara me një rast specifik. Kjo
është e dëmshme për shëndetin mendor të njerëzve, sepse ne kemi plot raste që merremi me ta që vijnë edhe në shkollë, pa dalë jashtë shkollës. Në shkollë bëhen target për veshje, edhe personi kalon në depresion ose në ankth që nuk janë gjëra që duhet bërë shaka me to. Do thonë janë gjëra serioze me të cilat ne nuk duhet të tallemi. Janë gjëra mjaft serioze për të cilat njerëzit vuajnë, ndoshta mund të ketë ëndra për shkollim edhe për shkak që sot, sepse në momentin kur kryen shkollën e mesme, një vit 2-3 maksimumi Republika e Kosovës nuk ta ofron shumë komoditetin që ti me pauzu 5 vjet edhe mandej me zgjidh ëndrën. Nëse nuk e zgjidh më njëherë, dhe tash nëse ç'ky ankth ose depresion, nuk po flas nëse vajza e ka, nuk e njeh. Po flas për shëndetin mendor se si funksionon. Nëse presioni që sot ne ja bëjmë publikisht edhe në rrjetet sociale ndikon tek vajza, edhe ajo nuk merr drejtimin e duhur që ka ose çka do tjetër kjo do e përcjell të rjetën, sepse një ditë mund ta përcaktoj fatin e jetës, si për të mirë, si për të keq. Domethënë duhet kemi mjaft kujdes se çfarë po bëjmë. Unë thash edhe më herët, është okay për mua nëse një person nuk ka shumë informacione rreth shëndetit mendor, edhe poston, mirë po persona të cilët flasin për shëndetin mendor dhe bëjnë thirrje dhe janë persona publik. Dhe pastaj pas 2-3 statuseve e sheh që e kanë marrë një fotografi caktune, e kanë postu dhe tallën me të, bile dhe komentet janë tallse, kjo për mua është shqetësuese. Man... Sonja Geraldina tha, unë me vajzë nuk jam marrë fare, jam marrë pikrisht okay. Me jo, jo, qartë. Nuk po flasë për Zonja Geraldina. Po flas për në përgjithësi njerëz, unë në rritet e mia sociale, zonën Gjonadina nuk e kam. Por e ke parë. Po. I ka parë personat. Kam parë që njerëz po, se jo, nuk është kjo debat. Unë s'kam pas asnjë koment. Nuk është debat. Bile unë edhe këtu nuk bota me. Pse? Po. Në kuptimin pse ki vendosa gjarpën. Po. Jo, jo, nuk kam, fal lutja, po. Po, lidhje. Se une rri prapa asaj që ja tham, po s'jëm përgjithë se për atë që është tjetërim kuptën, edhe nuk më interesën mua ajo punë as pak. Në rastin konkret, në momentin që ti e vendos një shtoz, kukull në qof, edhe i prin paraodës e merë për sipër që ke mu komentu. A ke mu komentu për të mirë, a për të keqë, a ty s'ka garancë, a është thik me dy presa. Po nuk mu... Në momentin që unë e qes status, unë e s'muj me garantu që dikush që s'ka bagajin për me komentu, ka me komentu dishka, si që ju që më keni ftu tash, nuk keni përgjegjës për ato që i tham one. Mirë po, one si një ekspert e kësaj fushë, mendoj që dukuri, që kjo ka qenë dukuri, edhe tash për ju tregoj, ishë një farë blini fashion, i cili ka bo një seri të fustanave me gjarpëna, pa ta gjarpëna ishën shumë të bukur. Po, që të kemi konsideratë si për të mirë, si për të keqë në raport me kompanitë që... Po, ata ishën shumë të bukur, ata ishën punu me gurë dhe, që shpë thëtë edhe kolegu e em, po jenë të është të realizimi i qasaj ideje. Para një 4-5 vjetëve, ka qenë përshëllë një vajzë e 5, nëse zgabëj e ka pasam një Viona Hetemi, e cila e ka punu fustanin e vetë, e ka pikturu fundin e vetë. Ajo ka qenë, apo disa një me i bukur në botë. Na si eksperta, si njerëz me ndikim, se shtrirja ndikimit nuk është bullizëm, bullizëm atër gjdo mësus kishin bullist, ne si njerëz me ndikim duhemi dukurit negative ti ta japim mendimin pozitiv apo negativ, qëfar do që mendojmë dhe kemi bazë për me argumentu mendimin tonë. Për ndryshe, nëse që kjo dukuri e këty në shtazve në qafë, si vjetë nuk e thojmë mendimin tonë, për besë 15.000 vajza vitin arshëm janë maturante. Po menej, unë e tutë në masaj shkëndikush e merë gjirafën e delë që qashtu në rrugë, apo dhe duhemi mi folë të sene. Kjo është që një ka nevoj për kritikë konstruktive. Kjo është që një ka nevoj mu folë të sene. Së mund është në momentin që ti thu, je vesh keq me dhe, ti pebulizon, njës pebulizon, po të regon një ekspert që a i gjarëpën ka që një punum keq. Dhe të set, a, ma ndej, kjo nuk është përgjegjës, pëse dikush merë dhe bëna i gari me ata, ne emi krejt njerës tritun edhe i marim përgjegjësit për ato që i themi publikisht apo privatisht. Po, du mi thonë, disa sene du mu folë.
Dhe një pyetje kam për ty, Zaki, a duhet që të ketë kaq shumë harxhim për matu? Po. Se jo. Po. Në fakt, mën është me harxhu sa dush, sa të kish harxha, veç a mën është. Në fund ditës mi afton që ti mu ka një knasht me qatë produkt që ki me marrë. Edhe tjetra është që ti qatë veshën për është me përdorë prapë. Do më thonë, e kotë është aje që thojnë se veshë, ma veç njëherë ka me veshë. Këto janë like, veç fora, ashtu se e dina krej që del një darësë me veshë qatë pëstan prapë, kur gjosë ka të keqe, kështu që e dështu. Nëse, do më thonë, do me bo një fustan të aman për qefi tajmë, ma mirë ja vlenë, do më thonë, me hargju, ose me kursy pare, do më thonë, vish për me bo qatë fustan që ashtu që shpëdën te, se sa me shku me bo të një roba qapë si thjesht, mëna më thonë, që ti lypë për shamull 50 euro për me ta bo komplet qatë fustan, edhe në fund me dalë rezultati katastrofal, që do më thënë asë nuk këqyret me sy, a i fustan ma, e li ma me shtim qopë. Po që Zaki, ke edhe roba qepës tepër të mirë, që rezultatet mund t'jenë po, të njëta. Po, edhe tjetra është që ki edhe roba qepës atjerë që do më thënë nuk punojnë për nëjë kompanit famshme, ose nuk janë në zo, po të njërë në kuashtu kanë qmime që janë do më thënë affordable, po, përbalushme. Përbalushme. Po një të nënë, do më thonë, në fund edhe produkti ka me dalë ashtu perfekt. Do më thonë, e thashtë edhe ma herët, që produkti, përfundimi i produkti delë nëse ti donë që me bo mirë. Do më thonë, varet krejt prej teje, e jo prej dizajni që e zgjedhë, se për diri sa që ai dizajnë u realizu një hera, ka mu realizu edhe 15 dhe 20 herë tjera, edhe prap ka me dalë i bukur, veç mi aftonë, do më thonë, me i di teknikat, edhe me pas dëshiren që ti me bo që atë klient tani mu një rahat. Unë duna pa tjetër e dishka me thënë, tash pëndroj kapelin, tash peqes të kapelin e nanës, unë e spajtuna që duen me bli fustanat shtrejt, në gjeneratën teme s'kemi pas dizajnera, nuk kemi pas as materiale, kemi shprej kreativiteti, kemi në gjirus, pej perdeve kemi bo fustana, po jemi duk shumë ma bukur, këtë vajza të reja, jena është njoma, jena është dhe bukra, është gabim me ja u futë në kokë që suksesin jetën e ty në komun varë që shkanë më dukë në atë mëramje. Jo, kri që duhen ato me qenë, duhen me qenë vetë vetja, duhen me pas bukurin shpirtnore, edhe me luftu për intelekt, e jo për fustana. Edhe që to e kisha për mbyllës, kisha... Doriani, një pytje për fond, sa ke shpenzu për matur? Më banë mend? Nuk e moj mend. E moj mend që ju nuk besoj që kam shpenzu shumë. Atë kohë kam pasë vlaun Lundrë dhe di që e përshëndesëm ka stëriu të me kam vlaun e madhe dhe jo a imi ka siel prej atje sa mboj mende dhe ndoshta komplet totali mund të shketë shku ndoshta 150 ose 200 me gjithë se në atë kohë kanë qenë edhe më lirë qmimet me stil dëndinës po, po, plus me stil pas ke marrë momentin atë kohë po, po, jem konë media falenderojmë shumë direk, unë apo te po drejtojmë tek portali